Të nderuar spektator, ju që shikni Light Match çdo çast e orë. Në këtë edicion kemi lajme taze nga bota dhe vendi me naze. Kush mori çmim për kamerë më të mirë në festival filmi? Pse përdoret policia për të prerë drunjt? Kujt ju thyen gjunjt? Çka eksportohet në Kosovë tani si u hap kufiri dhe shumë të tjera. E po na ndiqni këtë edicion jubilar sepse keni çka për të parë. Lajme si gjithmonë një hap para ndodhive. Tani Lajtme analizoi dhe hulumtoi se pse gjitha forca speciale të drunjtë prem ku tani është një grop dhe ku nuk mund të kullohet asnjë lop. Lajtme ka marrë vesh arsyen e fshehtë që askush nuk mund me e gjetë, se shkaku kryesor për këtë angazhim ka qenë një hulumtim pasi në gropën për ndërtim, dikush kishte hub një laps për vizatim. Ashtu, shteti serios që nuk i le arkitektët e vet në bart, e as lapsat e tyre në grop u angazhua që të gjej lapsin e vizatimit te gropa e ndërtimit. Shteti zdonte me dëgju se aty ka pas dru, njerëz dhe se ka qenë natë e errët. Ne, tha zotri arkitekt, ty lapsin kemi me ta gjetë. A e gjetë? Aha, atë sa ve hapi kufirin e hapi. A e hapi ve hapi, akusari, për kryesora kufiri i shtetit fqin me Kosovën u hap dhe tani andej qarkullojnë ashtë gjë pa i gjetë, njërzit, maurat dhe i det. Ajo që është e re dhe që vetëm lajtme ekskluzivisht të mëson, ose ka filluar me të madhe eksporti i të papunësuarve nga këtu për në Kosovë. Interesant mal kjo, shkon si half, kret fitim, edhe paksohet papunësia, edhe shtohet eksporti. Por, qeveria jone e lartë dhe e zjartë, nuk ndalet me kaq. Ajo ka thyrë edhe një rekord tjetër për të parën herë në kartë. Një ministresh e ka marrë kamerën e artë. Ashtu, edhe pa vendos fare juria, kamera e artë i takoi ministreshës së policisë dhe ajo kishte nderin të ecë dhe hapëroi në për të kuqin e qilimit në festivalin e filmit. Krejt kjo është merit e incizimeve që policia bën gjatë aksioneve. Video dalohen për nga originaliteti, kualiteti dhe realiteti dhe kjo siguron që policia gjithmonë çmimet e filmit t'i merë për veti. Kotë se Ministreshe e Kulturës paraqitet në këto festivale duke luajtur rol ansor me fëmijë të huaj në dorë. Çmimi dihet i kujt është. Por nëse dikush kujton se është lehtë të marë policia kamerën e artë, letë më falë por e ka gabim të qartë. Kjo u dëshmua me aksionin e fundit pion, në më falni spion, ku policia ishte e detyruar që të marrë hapa konkret edhe për të ruajt të drejtën autoriale dhe kështu, të merë dhe konfiskon incizimet e kopjuara dhe kopjet e palicencuara. Ska më kopjimi e incizimet të palicencuara. Çka është kjo? Policia të heshtë zinë e ulirit duke bërë incizimin e dikush pa bërë asgjë të kopjoj dhe të shkon në festival vetëm me artist, regjisor dhe skenarist. Jo, ska më kështu. Kjo është mare, mashtrim, hile dhe dyshim. Ska më kështu, ska më incizim pa realizim. Lajtme, kësa era... Oh, lëvizja elektorale e shtetasve në ka dërguar një reagim duke dashur të na tregoj që ajo ekziston edhe pse nuk ka reaguar për kufinin dhe mullinin. Reagimi. Duke marë parasysh, marrëdhëniet mirëfqinësore me shtetin fqinë Shqiprinë, lidhja elektorale e shtetasve propozon që në samitin rajonal dhe balkanik në Durrës, Shqipëri, të mos shkoj presidenti i shtetit, por të shkoj më e bukura e vendit, Adelina Tahiri. Organet e partisë me konsenzus kanë vendosur për këtë propozim duke marrë parasysh edhe faktin se kryeministri i ri i Shqipërisë është i heshëm, i pashëm, edhe i gjatë sa edhe dera e NATO-s nuk i vjen gatë. Ashtu që më shumë i ngjan vendit ton të bukur dhe të lumtur që si përfaqësuese e saj të shkoj Adelina. Bila jo mund të na bëhet ambasadore, po pse jo, edhe minister, kjo pasi edhe ajo si ky vendi i ynë i lumtur është e bukur si kuku. Lajtme 20 herë, të vërtetat me i di çdo herë.